area, how to connect the national road to this area and then to the existing center. Ne mendojmë që është e nevojshme përgatitja e një plani të detajuar, po themi, që do të bëjë mundur realizimin e lidhjes të zonës të rrugës nacionale me pjesën qendrore të qytetit. In the future, the ring road will help to connect between the two areas of the city and to divert traffic from the only route that is here to the other areas. Është menduar dhe unaza e jashtme që do të jetë në pjesën lindore të qytetit, e cila do t'i shërbejë mjaft trafikut, duke reduktuar kalimin në mes të qytetit, sidomos trafikut të rënd, dhe duke devijuar atë në pjesën anësore. So the regulatory plan is constructed of several maps and the code. Plani i rrugës është i përbërë nga disa harta dhe kodi i rregulloria, po themi, implementimit të tij. One is a land use map. It's a guiding map of the principal land uses within the city. E para është harta e përdorimit të tokës, ku jep qëllimin e përdorimit të secili prej sektorëve, po themi, apo parcelave të ndara, apo pjesëve të ndara. It's composed of the areas that are historical areas within the UNESCO line and the buffer zone. Që është i përbërë nga zona historike me zonën tampon, city center activities, aktivitetet e qytetit të dy krahat e tij, economic zones for industry and commerce and industry in these areas. This is the main economic zones. Dhe zonat kryesore të zhvillimit ekonomik në dy ekstremet e qytetit, në pjesën hyrëse dhe pjesën jugore të tij. And new residential areas, existing residential area and expansion zones for the residential areas in the city. Dhe dy zonat rezidenciale të banimit. In the regulatory plan, you will have much more precise definitions for exactly what is the uses that are allowed and not allowed, and what is all the concepts that Dr. Tamas Margonis explained, how it applies to each of these zones differently. What is the FAR, what is the PCR, and other conditions, what are the uses that are allowed or not allowed in these areas. Në materialin e rregullores do të gjeni të detajuar për secilën prej zonave në parcela të vogla, çfarë lejohet të ndërtohet, çfarë nuk lejohet të ndërtohet, cilat janë rregullat e implementimit të zbatimit të këtij programi, cilat janë kufizimet që programi dhe plani vetvete detyron që duhet të respektohen, distancat dhe gjithë elementet e tjera teknike. And this map is a legally binding map. Kjo hartë është një hartë, po themi, e detajuar e zonimit, that we give you now for comments and objections. E cila na lejon të gjithë bashkë të diskutojmë, të komentojmë. And this one dictates direct exactly what is the building rights for every plot owner and every area according to the zoning map. Sipas kësaj harte, referuar dhe hartës së zonimit, secila parcelë ka të demonstruar cilat janë ato se çfarë mund të bëhet në atë parcelë, ç'mund mund të ndërtohet në të dhe çfarë nuk është e lejuar të ndërtohet apo të zhvillohet në atë parcelë. Now, just to see the kind of densities that we have in these areas, high density, low density, medium density, city center, and here is not very clear in the presentation, but we see the historic areas of the Mangal and Govica and Kala and the buffer zone as distinct from the other areas. Each one has different regulations for low, medium, high construction based on the parameters that we see in the regulatory plan. Kjo është një hartë ku demonstrohet intensiteti i secilës prej zonave, secila prej zonave ka brenda të ndarë nga ato rregullore që është bashkangjitur materiali, cilat janë zonat me ndërtime të ulta, mesatare dhe relativisht të larta, bazuar në rregulloren e këtij materiali, i cili do të shoqërojë implementimin e tij. Also, we have a special consideration for the historical areas that we see here. Also, there's grade 1 and grade 2 listed buildings that are inside the historical area and inside the buffer zone, and proposals for additional listed buildings that are outside. This is the area that has special considerations, and every building permit has to be receiving no objection from the Minister of Cultural Monuments. And the regulations specify what kind of things has to be submitted
in order to the Ministry of Culture, the Institute of Cultural Monuments, to give the no objection. Këtu është zona historike, ku edhe në rregulloren në materialin shoqërues janë të demonstruar të gjitha parimet bazë dhe procedurat që duhen respektuar për miratimin e një zhvillimi të mundshëm brenda këtyre zonave, duke marrë në konsiderat dhe institucionin e Institutit të Ruajtjes së Monumenteve të Kulturës, pjesë e Ministrisë së Kulturës. Architect Aristides Romanos will explain more in detail the issue of the historical and heritage areas. Zoti Aristides do t'ju thotë diçka më në detaj për sa i përket zonës historike. After I finish the mbasi të përfundojmë këtë prezantim. This is a map of the economic zones and the commercial areas main commercial areas that we allow. Kjo është harta e zonave të zhvillimit ekonomik dhe të zonave tregtare. And this is another map that we have, which is legally binding, is the map that distinguishes between areas that we can issue building permits, is the areas in yellow. Është harta po themi e statusit të ndërtimit apo të zhvillimit. Pjesa me të verdh janë zonat ku është e lejuar dhënia e lejeve. The river was supposed to be green, but is the color separation is problematic. Ka një problem me artën, presupozohet që gjithë pjesa e lumit do të jetë një ambient I gjelbër. But the other areas that are in yellow is areas that we recommend that the municipality will issue building permits according to the plan and the conditions that you see in the regulatory plan. Dhe gjithë në ndarjet e tjera që janë të demonstruara këtu, po më në detaj mund shikoni ke plani dhe rregulloria që do të jetë bashkangjitur, ku lejohet dhe si lejohet të jepen leje për ndërhyrje. There's an area of the peach tree area that requires a special study. Ka është zona e pjeshkores, e cila është paraqekuar si një zonë që kërkon një studim të detajuar. To assure that the development here will be coordinated with the development principles to continue the city eastbound. Në mënyrë që të kemi një lidhje organike, po themi normale të zonës së të zhvillimit pjeshkores në zonën ekzistuese të zhvillimit të qytetit. And to preserve the look from here to the Tomori Mountain and from here to the Kala. Si dhe për të ruajtur vizionin, pamjen nga drejtimi I kësaj zone drejt Kalas dhe nga Kala drejt qytetit. In black you see the areas that we say that this is areas for detailed planning. Përgjithsisht zonat që janë të errta janë zonat që ne kemi menduar të nevojshme për të pasur studime të detajuara apo studime të veçanta. This is composed of several categories. Edhe kjo është ndarë në disa kategori. For example, all the areas that declared Aloisli areas for legalization must be, according to the national legislation, pending a detailed plan. Zona, po themi zona informale, që është zona poshtë pranë lumit, presupozohet që të jetë një zonë që do t'i referohet ligjeve kombëtare dhe ka nevojë për ndryshimin e saj, nevojën e përgatitjes së një plani të veçantë studimor. And other areas like here, that there is a uncontrolled development in agricultural area has to be regulated in a certain way to allow, in this case, villa development in the entrance to the city. Një zhvillim gjithashtu të veçantë do të ketë edhe zona hyrëse e qytetit, duke marrë parasysh integrimin e gjithë elementeve që sot janë aty me zhvillimin perspektiv të tij, duke pasur parasysh edhe infrastruktura do ndryshojë në të ardhmen e afërt në këtë zonë. Some areas, like the military base here, requires detailed plan to convert it from a military facility to a commercial area, as we recommend. Sigurisht, po themi pjesa e repartit ushtarak që ndodhet në pjesën hyrëse të qytetit, duke pasur parasysh që ndryshohet destinacioni I tij në farë mënyrë, ka të nevojshme përgatitjen e një plani të veçantë studimor për ta kthyer atë në një ambient tregtar. We also have open space road transport network map. Kjo është harta e transportit, të rrjetit transportit qytetit. In which, in this map, we show, it's a guiding map, it's not a binding map. Nuk është një hartë imponuese, është një hartë udhëzuese në farë mënyrë. You can see it in more details on the walls and outside. It shows the main hierarchy of roads within the city of Berat. Në hartat e demonstruar në muret anësore ka seksione të këtyre rrugëve ku jepet edhe hierarkia e këtyre rrugëve, duke filluar nga ato prioritaret, më të rëndësishme deri ka rrugët sekondare dhe terciare. It will show, you see in the map, the parking areas here, in
here, in the commercial zone, and another place that we put.